Alaudin Malaj kërkon përjashtimin e gjinxhorit nga votimi për kryetarin e gjykatës së apelit në Tiranë. Ora News disponon shkresën zyrtare që kreu aktuali gjykatës së apelit i ka drejtuar ministrit të drejtësisë Ylli Manjani për antarin e KLD-s Gjinxhoni, ku jep dhe arsyet e kërkesës. Në lidhje me procesin e vlerësimit të kandidaturës sime për kryetar të gjykatës së apelit Tiranë, çmoi se pozicioni i zotit Gjinxhoni në detyrën e antarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë është në konflikt të hapur interesi. Kjo për arsye se tashmë është bërë publik fakti që zoti Gjoni ka depozituar kallëzim penal ndaj personit tim më datë 17 prill 2014, regjistruar në Prokurorinë e Përgjithshme me numër 1264 protokolli. Kjo çështje, pavarësisht se është pushuar nga ana e Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Tiranë me vendim datë 24/4/2014, përbën një fakt serioz, i cili ndikon në këtë vendimmarrje të veçantë të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, duke minuar paanësinë dhe transparencën e kësaj vendimmarrje. Sipas Malajt, marra pjesë e gjinxhorit në këtë proces përbën konflikt të hapur interesi. Prandaj, për sa më lart, legjitimohem si pali interesuar në këtë proces dhe kërkoj që ky antar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë të mos marr pjesë në asnjë fazë të procesit të vlerësimit dhe për zgjedhjes së kandidaturave për postin drejtues të kësaj gjykate, pasi gjendet në kushtet e pengesës ligjore dhe konfliktit të hapur të interesit. Përjashtimi i tij nga ky proces duhet të bëhet për të hequr çdo dyshim për një anshmëri në lidhje me ecurin e procesit të vlerësimit të kandidaturës sime, me qëllim që ky proces të jetë sa më transparent, i drejtë dhe për të respektuar garancitë maksimale proceduriale. Mbledhja do të zhvillohet ditën e hënë dhe zgjedhja e kryetarit të apelit është një nga pikat e rëndësishme të rendit të ditës. Për këtë post kandidojnë kryetari aktual Alaudin Malaj dhe gjyqtarët Hysni Demiraj dhe Gramos Levanaj. Ndërkohë një pikë tjetër e rendit të ditës është dhe zgjedhja e 6 antarëve për gjykatën administrative të apelit, të cilët do të shtohen antarëve aktual pas kërkesave të shumta të bërë nga kryetari kësaj gjykate. Këta kandidatë do të zgjidhen nga grupi i gjyqtarëve që nënshtrua konkurrimin 3 vjet më parë.